تاريخ ها؟ قرونا شو؟ هو والله يوم قرونا شو أبو متاز دي؟ Ніякі ватра, ніякі парцели. Çobra tamam mı? Bu hopi diyor. Koçot mut hopi. Ja, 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 ja
Kjo dhe modeli dhe futbolar s'mon shkohon. O, futbolar o modeli. A të që i sajnë shumë të më të më. A dhe atërë një kërë një gjithë në kilo të jeshtë në kërë. Vaj, sot kila, vaj. Opa! Pas! Po pas, bre, pas! Shko që është të ka dalësh? Opa, Moshe! Moshe! Çato, çato e pia. Hajt një shishe lu. Dusa me, ti te fusha, ves. Moshe, gol! Me konë që ju qëllojnë që është të dëftë krejt. Jo, Allah, që ta kështë vidu kabinotit? Po, që ta? Po, po. Vjetë, të regionale. Dyko rripë në shimë, më dëfërë, Arsenalin. Jo, të këtë Prishtinës, më dhe të Kosovës. Jo, të vendi në kanë lutë, që kanë lutë, merë. Jere, fusha, të vendi. E madhe. Po harroj, da sa du shë bëllujt. Të bëllujt të halë. Dje që marrinë ka. Që parit të. Ta lajtë të prajtë. Lepatron Gol! Gol! Bro! 4-0, uha. 3 aha. Thank you.
Ej, zgjoja do. Ja vjerujem što telefon kanat je hupi. Se arrim me supe. Ajde, që hopin, që hopin, mos rafo kata, që hopin. Që hopin si kikin, që hopin. Bravo, Mimi. Hapu! Zenia! Shit, shit, shit! Ja mer, ja mer! Bravo, et! Shopin, Hazar! Hajde, hajde, et! Po, u kadala se mbaqiu kamera në zemër. Hec, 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 hec! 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 Kju! Nam veç gnet kamer. U jus kamer. O jes porshe që mekar. A, bërë kik, a! Qa, qa. Ta pojë rështë, ta pojë dy se shpagoj hungë së bërri. U, ka dole së bërë zvesh, ka dole? Ka dole. Ha, të nga dhe. A ti bishë? Në mire po së të më në amë në monë se? Jo, në monë. Tu ti fusha më dhe pjallë shën ajo krem. Po tërë parë dhe.
në shtëpi. Po pse s'me lip, bre djall? Pse s'me lip? O kik, që e kryt, këqyr pak? Qit, qit! Që gol, gol? A, mërë kek, për cëllë mërë, o! Në dhe dhe unë apo që i në bëhusht, o? Zdim, janë allë, mërë. A, që janë allë. Bravo, Mohamed! Et, qit e ki! Që bo? Zdull, ja, zdull që e paravizë dhe preki. O, zdull o talent, zdull që të jem na. Hajde, kek! Po mos e këshër bre, qo e hapin hini bre? Po pëse me qësh botikin topat bre, qo e hapin? Mësër që? Jepja, jepja, jepja se trej ki mëre! O mëre kjek, o... Mirë, mirë, hajte se gajle. Hajde! Hajde. Ah, bravo, bravo, bravo. Hajde po sunaltash. Hajde, lëviz, lëviz, lëpe. Dzenja, dzenja bre, apëshe që pe gjunë onë është me, dzenja bre. S'pe për cilë. Për cilë dhe pak, saj që asaj dhe ja gjunë, ka jeti. Bre, fri me ullë, që me gojë, mo shumë fri. Thank you.
Mirë, mirë, eq se, se gole, eq. Nuk më nështë në përshije të një, dhe? Jo, po, së po, jo, po. Hajde. Të dhe në nëshë. Si të dhe në nëshë, që? Hajde. Hajde, që farë të orbi, mo. Më nëzë që përjetë, ajte. Shë shumë, ajte, për të tamamë, është, ajte, për shumë, ajte. E, me gjumë a ka dalë janë dhe tjetëri. Upe, që këj 4 meqë, shumë i mirë. Së po rrinë vlogodis, po ditë në nëjtë hasë dhe të hapë, asë një. Raste na, një që është të. Një përqa da tronit pikë shpeshë, së po rrinë hasë dhe të hapë. Pikë. Ajo kërë të rrugë, këtë rrugë. Dhe në mosë. Hajde Riona, zhuri shto se që ti e ka, që to? Qera për shepo, që obre? O, si Barcelona e të e po. Po, hajde bërë, që obre. Bravo. Që e boni, bre? O, atrat. Shumë ka dalje të shkue. Qera, për shëbre! Qëqë. O, më të këqërë mëre. Ço, ço opinë, ço, prekje. Shko. Ani mira, mira, hajde, mira. Ka dole më sëgët se dita gatë. Po po në top. Ta pasë të në prekjë, vëllë. Mira, mira, bravo! Hajde, bame, tete, jenë zetë! Hajde dhe një shtash, hajde! Valo e shumë fatë olive pasime, pasha zotë. Qa është shumë e mirë që 4 meqë, kino është perfekt.
Se e vogël. Oh. Së një amon ati të vinë kërëqë. Jo, e? Ja, mështë. Vesh për cilë. Pas është e kësë. Ma vejtë e ma mirë shumë. Sa të pak diska se Allah të dy herë është të merë. Jo të merë njerët, se peqet kytë poshtë po qyrë në altisë, ata ka problemaj. Të merë, se ty lëjtë, nuk ka bërë në mështë. Ky vetëm, ky vetë, ky se gërë unë kush. Hajde, jepja. Bravo. Esko këzë në nalë. E lejnë hamën. Së të nëllë në Moskva. Iqë! Iqë! Pobëgjia, zëvët e zëvëra. Sa fajt njërës i hyti, këtë fajta në kjo. E të hamën të telefonë. Bra. Si, si. Qërë këpë i mirë, qërë. Kur, s'ka shansë në mërë ati. Qërë, qërë të bërë. Gjëtë të kona i mirë, fërtë. Hajde, shumë. Pale, bre, patikën që! Pale, ta më patike! Hajde. Piqe. Piqe. U është pekëm një lëvoqë, këse kisha ka lëzu për që gojtë. Çim mora te golla mora. Bravo. Bravo. Oh, oh.
Po jam boj se s'po di, edhe s'po më pihun, s'po. Se mos ta ikën ai sa më mirë. Hajde, čovi, čovi, čovi. Bravo, bravo. Bravo, Erdi, bravo, Erdi. Messi, Messi, Messi. Bravo, Heskip, cheer, cheer. Haydi yan, haydi yan. Bravo Jani, bravo! Bravo Jani! Pas! O, bre. Muše, gol! Bravo! 3-0 për neve. Ku me ditë kam pihu, fëllëses di qa u bëmë ta. Do fall penal është. Po mëre, po na fash mos po dal kë. Ja mos po punoj. Hajt. Penalt, kjo e refer! Hadi hadi hadi. Hadi.
Haydi Muhammed şut. Şutuyor. Muhammed. Yoni. Evet. Haydi başla. Hadi hadi. Marti hadi. Marti geldi. Hadi. Hadi kick. Kras. Bir. Şut, şut. Trizer bu ne ya? Hadi numaramız bir numara Seyhut. Hadi numara Serhat Kirek. Hadi yan, hadi. Şirya, Şirya. Bravo, gol işte. Gol işte. Bu Ezbre! Bravo Loş, bravo Rusya. Rusya. Kick it, let, let yap ya. Haydi. Haydi. Ne abi? Site var lan, Falkoş. Okay, go, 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 go,
O në kuzhin nuk o në kuzhin. Së ko në kërriter. Po jo ati o erë, jo se jetë qenër besi e qitë krejt. Haydi. Yo. Ya in level. In level fast. Level yerse fusha. Fusha. Edhe nzat edhe. Po bëj mirë është 4 mesi aty në fort i mirë. Nice, nice. Hadi Mimi, nxer. Nice. Bravo Mimi. Sure. Vaya cámara de cuidado. Cu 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 cu. Mande bola nete. Eso me duele. Chai ne maracaba. Leva. Tú vas a jugar, adi, que ni ama de urni. Ti sërgjohës atë në dorë. Ti që të bëjë me jo në të majtë. Po i mërzuhës bërë gjatë. A di këni për. Mire, mire, nërë që dita gata, më së gëtë. A në më bukë bërë, më së kamë nëse, hore. Spumë. Vinë me morë ka një auto për janë, për morë, i bërë më pakë, në vinë me të Hiçe. Ese. Es ne moras. Omuz te gola. Ejur şir, ejur şir. O kşir, kşir. O kişim ne avrosa ne. Yeah.
emision e ishte gjë unë au. Ata më kanë e marrë shumë në e. Ai më Shuj. Valla problem është. Diko erdi, diko në shkap të duhet të qia shëfë. Diko në shkap. Diko në shkap. Diko shë përshën gola. Këta që të topin kom. Arrua me njëzu, kre, tu e këshyrë? Ja, pa i gore. Po, po shra zërë. Kamera, kneju në një... I kumë hype dhe në skijav. Kur po bërë të tajmë ka... Ja, hajtë nështë të ka njëzu të kështë. Inshallah. A, po? E, super. Super gukje. Çao bomre. Bravo bre, kush është kë bre? Personal bordu maj. Sofaula. Bravo!
Joni, bravo Jan! Bravo Joni! Kju! Bravo Arti, bravo! Çüşü. Oh, bre. Munus! Munus! Munus, Jan, bravo, Munus! Bravo! Bravo, Jan, bravo! Haydi, Jan, haydi! Haydi! Hapu! Haydi, Atrun! Haydi! O kapelı tirde satyana o, o talent. Oh,
Lëvra. Ja falshua veç më tepër po mol. Moshe. Bravo, bre. Shko. Ka shumë takoti. Hajde, bravo, hajde.